Du me bë hasude të kavërdishme, si që bëjmë ne tironci, se është dhe natë e mirë, kjo a prezentoj dhe juve, si që bëjë unë shpinë time. Kam hudhë pak fare, sa me ulak të nxerja, pak vojë, dhe këtu kam onë një pako me të lynë. Është lynë i ble, ato që keni, nuk ju rekomandoj që të bleni që ju të mu, është në basë të ndyra, është mas dëshirës, po ne asuden e bojmë me t'lyn, po në fillim unë i hedh pak bojmë, ose unë zi e fjanti, pak fare, sa lak të ndere, si puna tavës ku dhe dhureku, edhe i lejtë të rejtë e këmë. Një seshtën e kam morë, e kam kalu në sitë, se dhe të betiu një seshtja ka qenë dimër, kryon ko kryza, dhe për t'i hejtë pak lakështin, gjithmonë përdorë sitën, edhe të mili, edhe ke një seshtja. Nuk përtoj për të punë. Mirë është saboni me të nxerë alumini, edhe bakri është i mirë, atëherë i kalaisin, po tashis i morëm i hudhën, bon gabim, po unë këto të nxerët e vjetrat alumini, i rruj, i kam, kush e di se sa vite, i kam rrujt me fanatizëm, më pëlqejnë për qa gjona, si puna halvës, asudes, duen, ca e për reqel janë shumë të mira, se nuk njësin poshtë, ma ne i kam rrujt dhe unë, nuk i hudhë, si të bona me tjera, për i bakri. Unë këtu kam marrë një gotë ujë, që është gotë 250 ml. Ajo varet mas dëshirës, po unë këtë kisha menu, në qovë se kam shumë i nyrë, do të ashtoj, po fillimisht kam marrë një gotë ujë. Dhe e shofë, si pas i nyrës, po ma kërkoj më shumë, do e shtoj, sigurisht. E të ashtë e lejtë ka përdiset avash-avash me i nyrë. Do me flak të avashë, kujdes me këta. Ka dhe më nyrë tjetër, po unë gjithmo kaloj ke Tirana, ke tradita ime. E bëjnë në këtë më nyrë. Se cila krahin ka ato të vetën, më përfajsoj krahinën e Tiranës. Do të lesa të piqet pak, marri një ngjyrë tjetër. Si ngjyrë ari e letë. Atërë shpjek dhe një seshtja, që të marri dhe avash-avash aromën e mirë të gjallë, për t'i kam hodhë. Po gati, ka marrë si ngjyrë gruni, ka marrë si ngjyrë pane. Ta shi është hazër, po presë ujnë e nëzitë, se unë i hedhë ujtë të nëzitë, si puna halvës. I njëti proces, po kjo bëjt me një seshte dhe nuk lejt me ngjyrën e halvës. Të njëta procedura janë, edhe për asuden. Ujnë gjithmonë e dosi ujë valje, ta mamë si që përvlojmë pullën, që tjetë me temperaturë të e për të madhe, edhe unë për presë të ashtë në zëhet ujë mirë, që t'ja hudhë. Ujë hidhet, nuk hidhet me masë, se një seshtet kam ndryshu të ashtë, që të themë ujë një gotë, masë e mujë bëhet më e lëngshme, atë tu pa e tu bo. Me sy unë t'uj do t'a boni atë, edhe unë ashtu do t'a bëjë. Ndihni dhe mu me sy si mund të arri dhe unë këtë rezultat që duhet për të bo asudën. Ja të shi ujnë e kam shumë të nëzitë. E përzimi me lukën. Kam frikë se bohet e qullët. Pra ne e hudhë këshu, avash avash. Nuk ka më gjonë organike, të ashtë qdo gjë është kumikat, ka ju industria, u që edhe ne punojnë me hamenje.
qimuar dhe i hut shekerin, kam pregatit një gotë sheker, me thënë një gotë një sërse dhe një gotë sheker, të ja hut sipër, nuk e hedhë me shërbet, në këshu i kam nga familjarët e mi, tradit edhe unë të kumbër, ja. E vedhe një qikë shekerin të ujzu avash avash, se shekeri i jep edhe një ngjyrë më të bukur, duke e lëngë shumë të thatë sipër, në këtë mënyrë. Edhe e përzi avash avash, sa të mori gjithë shekeri. Mund t'i hudhni dhe arra sipër, omrena, po mu me thonë drejnë të nuk më ndodhe, dhe ne për para nuk para e bonim, na hirte nona vetëm ne si kalemoj që ishim, se e përkenim, po të vjetrit nuk e hanim me arra, ne t'i ranë që i këtem. Kur bojt përkep, që mund kesh një gjë qefi, a kështu të te këto një mazdite, ke arën, punoni me pushtet e familjes, nuk është e thonë që në natën e mirë ose natën e kadrit që keni për ta gatu, gjithë njerëzit janë të pasur dhe kanë fruta të thata. Në ato që unohen, gatuni dhe hajni, janë shumë të mira dhe pa harxhime s'kemi ç'bëjmë. E lejt pitet sa që këputet nga ena. Gjithmonë, atëherë është e pjek me ta më. Në njërën e lëshoj vetë, po në të njërën nuk e hedhë. E rruj me një filxhon në frigorifer të mullum, edhe e përdorë për në jam ëllësin tjetër, kam se ta hu, se të e largoj nga topat që do pregatisë. Ja, për gjysëm ore, unë marova po, asë më lodhi, asë më boni. Ta shi e lej këshu në një kjosh që ti bi njëra, të kulloj, edhe marë dhe e boj me forma, si puna e halvës. Ose mund t'i boni dhe me forma të rumullakta, si të doni, ose mund t'a hidhni dhe këshu. Është dëshira juaj. Maroj, gëzuar gjithë muslimanëve, kudo që ndodhen, dhe na bëftë mirë.